Kishte pas revolt në Shkodër, në Kavaj, pra duke që gjërat do ndryshonin, nuk sa do të rezistonte ai regjim, s'kishin buk me njerëzit. S'kishin buk. Shkoje në dyqan dhe s'kishe buk, s'kishe asgjë në për dyqan, vetëm drasa. Dhe prap shqiptarët, këtë e them me ironi, u treguan heroik se në zgjedhjet e para, mbas krijimit të Partisë Demokratike, 91-shin, s'kishin asgjë, as të hanin, kishin jetën më mizerabël që mund bëj dhe votuan 70% për Partinë e Punës. Se këtu vim ke pjesa Kurika, pastaj unë emigrim. Isha GRD-ja në atë kohë, fituam qytetet më të mëdha, ne, në Tiranë, qytetet kryesore që ishin më të civilizume, pjesa tjetër votoi prap Partinë e Punës. 70% votuan Partinë e Punës. Në atëherë kanë bërë shkrimin e fundit për atë periudhë në gazetë, me titull të ikim sa më parë, ky popull nuk bëhet, dhe ika. Thash ikim sa më parë, ika veti pari.